Edhe unë s'kesh mirë. Po? Dhe të dhaj s'ke mirë se po mamu në lukë, ka pak thartina, nuk e di. Je, Edhe fytin e ko pak nusht. a ditë kish hongër ftu, më duket, e kishe shti ja tani. Ai ftuni të erdh? A ftuni, Po, ftuni kam si, kam jetë në fet. Po, Si ja ke e këshirita depës. Po kush e ka ikë? po qenë ti kanë ikë. Se ja këni qitë Ja shiritin, a? kanë qitë shirita, Ngo, e macës. kanë qenë. Mocën, pikujt dush gjuje kënë shpinë zbjet. Ja, s'bin Ja, ja, dhe. Po nuk ka punë të sallonit të djalë. O, a Dhe, të qysh? ky është mashtrues tipik. Mos hima ne. Ky është mashtrues, kështu kukra mashtruesit. Jo, jo, Sa po, keni, po më nej, sa janë përgjegjshëm bizneset? A paguajnë? A tash ju besoj si zyrtar të Po, qyre. ATK-s Neve, keni përvoja të ndryshme. Po urdhë? se na si A, cili po inspektora, Që- që kolik na si po? inspektora do me thonë, o, vazhdo bre, se nipat kesh niftar, e nipat thanë një challenge me bo, e merë tha që të mulla më në përbin, tha pa e ka fshuhis. Kë ke gut pak. E, hajt, thash, e tani garant edhe e kanë qitë në YouTube, se tash i mbo edhe YouTubera, e një farë, qa me bo, e vazhdo se dhe të përbi. Për cili jam e ujnë ashta mas për. E, dhe të përgjithësi bizneset të Kosovë janë të përgjegjshme, 80-90% paguajnë tatime. Paguajnë. E, dhe atë nuk ka që 100% deklarojnë, se edhe na nuk ja këqyrëm bash ashtu 100%, dhe atë. Se tash një dërën zemër një biznesi që i ka 15.000 euro mall kejt. Edhe mos me deklaru bash 100%, na dëhet na nuk ja shti na thikën fet. Hinë gjëna me to, hinë gjëna me to. Unë e di edhe A vetë. çifti i këtij? Që është është. A me mu që- s'hinë gjëna, vish aje që më zenë. Do të thonë nuk di as me ne mo, as çka mi bon këtij njeri. Ja, që është dhe na ky veçi. ta grryn shtetin për stati. Pse keni pas në rast për shembull kur se ky plot biznesi kish pas, A, kish pas për edhe tua, Jo, kom jo, pas jo. një biznes jere në orë. depo diçka kish Po, pas. jo, a? Dep, Ah, ej, po, veç pak, po mirë që e përmen në dep, që shtu për thëmë para këtë juve. Si ja ke e këshirita depës, Po kush e ka ikë? Po qenë ti kanë ikë. Se ja këni qitë Ja shiritin, a? kanë qitë shirita, Ngo, e macës. kanë qenë. Mocën, pikujt dush gjuje kënë shpinë zbjet. Ja, s'bin Ja, ja, dëhet. Vedin, Qa depo? I na shku një ditë përpara dëhet. Ja kena këshyr mollin, edhe i kena lyp dëhet faktura. S'ka pas faktura hes. S'të kena ka pas dhe pa mbules kërka hec. Kur një të Dëhet tem ket, faturë s'kum lëshu. edhe kena dhënë afat 24 orë. Qashtu. O me gjithë fakturat, a, nesër ku i na shku, dy fustana i ka pas dëhet. Në këtë depër. Dy fustana të grove shtatzona. Por zot. na Pa, në fakt që aty ka me krah buna, shkur, që desh aty u ngullëm na. Të refertosh. Se edhe unë s'kesh mirë. Po? Dhe të dhaj s'ke mirë se po mamu në lukë, ka pak thartina, nuk e di. Je, Edhe fytin e ko pak nusht. a ditë kish hongër ftu, më duket, e kishe shti ja tani. Ai ftuni të erdh? A ftuni, Po ftuni kam si, kam jetë në fet. Po. Po.